Bashkia e Tiranës vijon ndihmën ndaj Bankës së Gjakut. Kryebashkiaku Erjon Veliaj falenderoi punonjësit e AMK-s që ju bashkuan thirrjes për durimin e Gjakut. Punojësit e Agjencisë së Mbrojtjes së Konsumatorit i bashkohen thirrjes së Aleancës për Durim Gjaku, duke u sensibilizuar me institucionet e tjera të Bashkisë së Tiranës, të cilat gjatë verës dhuruan gjak për të gjithë të sëmurët talasemik dhe persona të tjerë në nevojë. Kreu i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia ju bëri thirrje dhe institucioneve të tjera të bashkohen me këtë nismë. Nga statistika që na ofruan nga Kryqi Kuq, me rritjen 250% të durimeve të gjakut gjatë sezonit verës, fal kontributit të Bashkisë së Tiranës, besoj që kemi kaluar me sukses një nga sfidat që tipikisht ndodhin çdo verë, ku prej largimit të pushusve kemi pasur ulje durimeve dhe kemi pasur shumë problematika, kryesisht nga aksidentet, nga ata që janë talasemik dhe ata që kanë nevojat për gjak. Tani do të kalojmë nga një fazë emergjente në një fazë rutinë, ku do të dimë çdo institucioni Bashkisë Tiranës në mënyrë kalendarike njërën 3-4 muaj kur i bie data për dhënë kontribut, pra të kalojmë nga një zgjidhje një situatë dhe një ngërçi që kishim në këtë moment të pushimeve në një situatë ku dhe mund të parashikojmë se cilat do të jenë volumet e gjakut të dhuruar.